Gjenerali Spiro Mojsiu është pallur qytetar nderi i Lushnjës, ndërsa medaljen e mori nga kryetaria bashkisë, djali i tij, ish presidenti Alfred Mojsiu. Të njëjtën natje u promovua edhe libri biografik për gjeneralin Mojsiu i autorit Jovan Bizhyti. Historiani i njohur Mariglen Kasmi e vlerësoi lart figurën e Mojsiut, duke thënë se ai ka shërbyer në tre kohë të rëndësishme për Shqipërinë. Spiro Mojsiu ishte njeriu që jetoi e kontribuoi pra dheu në tri kohë, në kohën e monarkisë, luftën botërore dhe periudhën e sistemit komunist. Për ishkreun e shtetit Alfred Mojsiu, përpjekjet për ta zbehur luftën nacional çlirimtare janë përpjekje antikomtare. Ka pas tendenca të rëzishme, jo të shumirëse, antikomtare, jo të gjerë në një anë luftën, a thua që këtë ka bitë që ju luftua. Për kundërzi, lufta nacional çlirimtare, unë e kam thënë në disa jetë publikisht, është një guri që muar në jetanin historisë të popullit shqiptar. Të zgjedhur vendor dhe historian gjatë fjalës së tyre, vlerësuan lart figurën e gjeneral Mojsiut.